E mbajta me bukë më shkatroj vajzën, zbardhe dëshmija e 50 vjeqarit që vrau kunatin, ja qëfar më tha vajza pasi i gjithë opinioni publik në Greqi u gëzua nga vendimi gjukatës, e cila e liru nga burgu 50 vjeqarin shqiptar Fatmir Tarellarin, duke në lën ndajti masën areshtë shtëpie. Mediat Greke kanë zbardhur dëshmine 50 vjeqarit Tarellari pasi zbuloj se kunati i erion Pelivani kishte abuzuar seksualisht me vajzën vajzën e tij. Tarellari ka thënë për gjykatën se ai ka kërkuar llogariku nati të tij për veprimet ndaj vajzës së mitur. Në këtë moment ai ka filluar të buzëqeshë dhe të tallet me të. Po bërtisja sepse më përdhunoi fëmijën dhe ai po tallej me mua. E futa në shtëpinë time, po e ndihmoja financiarisht dhe ai më shkatroi fëmijën dhe a i më shkatroj fëmijën dhe, dhe jetën tonë. Këto ishin fjalët që 50 vjeçari tha, për para togave të zeza, ndërko në dëshmin e bërë publike të vajzës së dhunuar një dit më parë në mediet greke, a ju rufet se Pelivani kishte filuar të nga që në moshon në ndjeqare, më pas kur bëri 12 djeqe që kishte për dhunuar për her të parë. Si pas dëshmi së 12 djeqare se e fundit, Pelivani kishte marë 1.000 euro në në se nëse nuk ja jepte do t'i bënd të publike foto dhe video që kishte gjiruar gjatë kohës që e abuzonte. Nga anë Karellari në dëshmim para gjykatësve ka treguar se ai u njoftua nga pronari i shtëpisë e bia, nuk kishte paguar qiran ndërkohë që ai i kishte dhënë shumë më të mjaftueshme para shtëpis për të përballuar jetën si studente pas kësaj Tarellari Pas kësaj, Tarellari shkoi dhe takoi vajzën e tij 18 vjeçare për të mësuar se ku i kishte çuar parat, por aty është tronditur nga rëfimi saj. i saj. Fillimisht, vajza ka nguruar t'i tregojë emrin e abuzuesit, por pas këmbulje së babajt, ajo i ka treguar gjithë të vërtetën. A i fajsoj vetën për faktin që nuk e kishte kuptuar se qfar kishte ndodhur dhe qfar po prieton të fëmija i ti për ka shumë vite. Babaj u fiksua për të zbuluar se kush ishte abuzuesi, i cili kishte abuzuar seksualisht dhe përdhunuar vajzën e tij. Sipas dëshmisë së tij në gjykat, mëngjesën e martës kaluar 18 vjeçaria më në fund zbuloi identitetin e përdhunuesit të saj shkruaj mediat greke. Gjendje si me të rëndë mendore i ushtua ndjenja e traftis, mësojë të jetë shpreur, shqiptari për kunatin e tjerion për Livani. Në këto kushte, 50 djeqari nuk pritit të ngrin të padi, por unis të sëqarohi me kunatin. Duke ditur të kaluar në ti të dhunshme, a ka marrë me vete edhe ushkën që posedon ligjerisht. 50 vjeçari nuk e ka toleruar vet kunatin pasi nuk ka pasur shumë kontakte, por ka vënë gruan e tij që t'i anxhirte në takim. 33 vjeçari ka parkuar makinën në krahun e kundërt dhe është nisur drejt 50 vjeçarit që ndodhej në anën e kundërt të rrugës. Pse më dhunove dhe më shkatrove vajzën? I ka thënë 50 vjeçari kur e pa. Ndërkohë që 33 vjeçari në ato momente ka nisur të qeshte dhe ka tentuar të marr pushkën. Ai, përkundër faktit se në dukje kishte par armën që mbante kunati i ti, tij, jo vetëm që nuk dha asnjë shpjegim, por përkundër azi buzë që ishi me hidhërim dhe vrapoi, duke ndryshuar drejtim tentoi të, të sulmonte dhe të rrëmbente armën në përleshje si për tarelari e vrau aksidentalisht shkren mediat greke, ndërkohë që pas vendimit të djeshëm të dhën nga gjukat avokati 50 djeqarit është preur shumë i lumtur duke thënë se të njëjtë të ndjenjë kishin mbarë qytetarët grek, si rralherë gjithë opinioni publik në Greqi ka qenë unison me veprimin e bërë nga 50 djeqarit duke e quajtura të akt drejt të drejtë një babaj që pëmbronte vajzën e ti nga një monster.